Një rikthim gradual tek jeta normale, ndërsa disa zona të Shtetit Bashkuar po lehtësojnë masa shtrënguese ndaj Covidit, restorantet po hapen dhe po kështu edhe disa shkolla dhe teatro. Megjithëse një vaksinë e tretë po shpërndahet në mbar vendin për herë të parë këtë javë, pasojat ekonomike prej pothuajse një vit masash izoluese po ndjehen ende. Një raport në muajin shkurt tregon se Shtetet e Bashkuara shtuan vetëm 49.000 vende pune, shumë më pak se parashikimi. Cautious, careful people. Njerëz të kujdesshëm po na thon troç se ekonomia nuk është ende gati të qëndrojë vetë në këmbë, se rimëkëmbja jonë është thellësisht e pasigurt, dhe se rreziku i të bërit më pak është shumë më i madh se i të bërit më shumë, tha Chuck Schumer, udhëheqës i shumicës në Senat. Plani amerikan i shpëtimit me vlerë 1.9 trilion dollar është pjesë kryesore e agjendës së presidentit Biden për të ruajtur Shtetet e Bashkuara si një forcë globale ekonomike. It seems to be about as close as he can get to. Duket se është fare pranë realizimit të plotë të premtimeve gjatë fushatës. Ai ndërtoi pjesën e fundit të fushatës duke thënë se duhet të rindërtojmë më mirë dhe ishte i sinqert për faktin se do të kushtonte shumë para për të lehtësuar të gjithë njerëzit që janë dëmtuar financiarisht, thot Casey Burgat nga Universiteti George Washington. Por senatorët republikanë thonë se projektligji masiv nuk ka objektiv nevojat e popullit amerikan. Democrats managed to allocate less than 9%. 9%. Demokratët arritën të caktojnë vetëm 9% të këtij projektligji masiv për reagimin e sistemit shëndetësor dhe më pak se 1% për vaksinat që do të japin fund kësaj lufte. I u deshtëruanin 91% të parave që do të merren borx për një listë gjatë shpenzimesh liberale. Tha Mitch McConnell, udhëheqësi i pakicës në Senat. Projektligji do të ofrojë pagesa të drejtpërdrejta prej 1400 dollarësh për shumicën e amerikanëve me të ardhurat të ulta deri në të moderuara, si dhe 20 miliard dollar në fonde për një shpërndarje masive të vaksinave në të gjithë vendin. This country will have enough vaccines. Ky vend do të ketë furnizim të mjaftueshëm me vaksina deri në fund të majit, deklaroi presidenti Biden. Një dispozit kyçe gjithashtu do të zgjasë afatin e ndihmës federale prej 400 dollarësh në javë për amerikanat e papunë. E miratuar vitin e kaluar, por që s'ka donë së shpejti. Parat shkojnë jo vetëm tek llogaritë bankare personale për t'i ndihmuar ata në jetën e tyre individuale, por edhe në planin më të gjerë, në nivele të ndryshme të qeverisjes dhe drejt për drejt tek bizneset e vogla për t'i ndihmuar ata t'i mbijetojnë pandemisë, thot zoti Burgat. Rastet e koronavirusit janë në nivelin e tyre më të ulët në Shtetet e Bashkuara që nga tetori, dhe disa ekonomistë thonë se vendi mund të rikthehet në nivelet e punësimit të para pandemisë deri nga mesi i këtij viti.